A mundemi që çdo vakt namazi ta bëjmë duan e Yunusit alayhi salatu wasalam gjatë lutjeve? O vlezën, nuk është mirë që gjona t'i kthejmë tradit. Në momenti që diçka e bën gjithmonë e kthen tradit, kalon bidat pastaj. Sot bën lutjen e Davudit, nesër bën lutjen e Yunusit, pas nesër bën lutjen e pejgamberit alayhis salam, më vonë i lutje tjetër. Jo gjithmonë çdo namaz lutjen e Yunusit. Prit, pastaj na e kthen muhabetin sikur është fe kjo punë. Për këtë arsye, edhe për gjërat që janë fe, fe, pejgamberi ka bën forma të ndryshme. Pse? Që t'i largohet rutinës në mënyrë që njeriu t'jetë i vëmendshëm. Kur futet njeriu namaz ka 4 forma, 5 forma se si mund ta bësh lutjen e hyrjes. Kur bie në ruku 5 forma se si duhet thush në ruku. A nuk ditë pejgamberi që më bën një vazhdimisht subhan rabbil azim, kaq. Pse s'kalon vetëm një në mënyrë që njerëzit mësojnë forma të ndryshme, një herë thot subhan rabbil azim. Herën tjetër thot subhan rabbil azim u bihamdi. Herën tjetër thot subuhun qudusun rabbul malaikati ur ruh. Herën tjetër thot subhanak allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Gjithmonë nga i lutja dhe vazhdimisht është në vëmendje. Vazhdimisht përqendrohet. Më kurdo vetëm subhan rabbil azim, subhan rabbil azim, subhan dhe vazhdimisht vetëm subhan rabbil azim. Çfarë ndodh me njeriu? I bëhet si rutinë. Edhe nuk e ndjen çfarë duhet të thonë, nuk e din kuptimin, ose si shkon mendja më tek ajo që është duke thënë. E jo më të tani të bësh vazhdimisht një lutje, non stop një lutje për çdo namaz, vetëm online, prit se po na e kthen tradit situatën. Dhe kthimi një gjë në tradit nuk është gjë e pëlqyer.